Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të njihemi me sakrificat e një nëne dhe me forcën e një gruaje. Një 27 vjeçare nga qyteti i Vlorës do të na njohë hap pas hapi për luftën e fortë që ka bërë përkundrejt ish-bashkëshortit të saj, një luftë e madhe gjyqësore për të përfituar kujdestarin e djalit. Por çfarë ka ndodhur me çiftin në fjalë? Përse gruaja 27 vjeçare së bashku me djalin është rehabilituar në një qendër kundër dhunës ndaj grave në shtetin italian, pse ka ndërhyrë drejtësia italiane dhe sidomos Ministria e Drejtësisë përkundrejt homologëve të tyre shqiptar. Këto dhe shumë detaje të tjera do t'i njohim sot, por fillimisht shohim kronikën e përgatitur nga stafi i këtij emisioni dhe rikthehemi me këtë 27 vjeçare që do mbeti gjatë në memorien tuaj. Mes dhunës dhe vuajtjeve, një nën nga Vlora kërkon djalin e saj, të cilin ish bashkëshorti ja ka rrëmbyer dhe ja ka sjellë të jetojë me prindërit e tij. Historia e Flutura Hasanaj flet për sakrificën e një gruaje, e cila u bë në moshën 21 vjeçare. Ajo martua në 2010 në Vlorë. Bashkëshorti në aso kohë e njohu me shkuesi. Familja në 2011 u transferua në Itali dhe në vitin 2012 Flutura lindi djalin. Por xhelozia e bashkëshortit bëri që kjo martesë të mos funksiononte. E dhunuar psikologjikisht dhe fizikisht, Flutura mori të birin dhe kërkoi ndihmë. Shteti italian menjëherë mori masa dhe strehoi gruan në një qendër kundër dhunës. Nëna dhe djali jetuan aty për gati një vit. E teksa gruaja vuante së bashku me djalin pasojat e dhunës, bashkëshorti i saj u kthye në Shqipëri dhe bëri procesin e divorcit pa praninë e saj. Aso kohë gjykata vendosi që fëmia të ishte në ngarkim të tij. Ish bashkëshorti u kthye në Itali dhe mori djalin me justifikimin se do ta takonte atë. Së bashku me vogëlushin, ai u kthye në Shqipëri. Menjëherë Flutura njoftoi policinë italiane dhe kjo e fundit me një shkresë zyrtare i kërkoi Ministrisë së Drejtësisë shqiptare rikthimin e fëmijës tek nëna. Kjo situatë bëri që në Shqipëri të zhvillohej një proces gjyqësor, i cili vendosi që fëmia të kalonte në ngarkim të Fluturës. Ish bashkëshorti e refuzoi këtë vendim dhe ju drejtua gjykatës së apelit, por edhe kjo e fundit la në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë. Pra djali duhet të rikthehej tek nëna. Sërish ish bashkëshorti shkeli vendimin e gjykatës dhe aktualisht Flutura nuk po gjen zgjidhje as nga institucionet shqiptare, pasi përmbarimi dhe policia e Vlorës ende nuk kanë vepruar, edhe pse gjykata ka folur qartë. Gjykata ka folur qartë, Ministria e Drejtësisë italiane ka folur qartë për homologët e tyre në Shqipëri, drejtuar një shkresë drejt për së drejti Ministrisë tonë të Drejtësisë, që djali duhet i rikthehet nënës. Ajo që është më tepër interesante në këtë histori është që djali jeton me gjyshërit. Babai jeton jashtë kufijve të Shqipërisë dhe nëna nuk ka të drejtë as për ta takuar. Ajo e takon fshehurazi dhe vetëm 2 ditë më parë ajo e ka takuar voglushin e saj. Është një nënë mjaft e interesuar, shkon në shkollë, e pyet mësuesit për mbarvajtjen në mësime dhe të sjelljes së djalit, ndërkohë që shumë interesante është ajo çfarë kanë zbuluar ekspertët për voglushin. Voglushi dhunohet nga gjyshërit. A janë të vërteta të gjitha këto? Ne fillimisht do dëgjojmë vetëm nënën, e cila ka sjellë kërkesën e saj drejt për së drejti në redaksinë e emisionit me zemër të hapur, por do mundohemi ashtu siç bëjmë çdo ditë në transmetimet tona të drejtë për drejta më shumë se sa një dekadë, që edhe palën tjetër ta kemi në lidhje telefonike. A është e drejtë kjo që djali i mohohet nënës, edhe pse gjykata ka vendosur që fëmia duhet rri me nënën, babai jeton jashtë kufijve të Shqipërisë dhe gjyshërit nuk e lejojnë takimin e djalit me nënën, këto dhe shumë detaje të tjera dhe pse nuk ekzekutohet vendimi i gjykatës, edhe pse autoritetet italiane jo vetëm që e kanë ndihmuar këtë zonjë të jashtëzakonshme, 27 vjeçare, për ta rehabilituar përkundrejt dhunës që ish-bashkëshorti ka ushtruar ndaj saj, por edhe mënyra se si ish-bashkëshorti i ka marrë nëpërmjet mashtrimit djalin. Këto do t'i mësojmë nëpërmjet rrëfimit të Flutura Hasanajt. Përshëndetje, mirë se erdhe në këtë studio. Kënaqësi. Mua më vjen mirë që rasti jo do trajtohet në studion e emisionit me zemër të hapur, në një këndvështrim ndryshe. Gjithmonë e shikojmë gratë si viktima të dhunës, si viktima e përdorimit të divorcit nga ana e ish-bashkëshortëve të tyre që përdoret fëmia si pronë e njërit apo tjetrit për të nxjerrë inatët dhe mllefet. Por thash edhe një herë, sakrifica e një nëne dhe forca e një gruaje pasyrohet tek ju ditën e sotme. Është me forcë se çdo gjë.
nuk je vetëm labe, nuk je vetëm një punate e vërtet, po je një grua shqiptare. Dhe për këtë do t'i japësh forcë, guxim dhe kurajë të gjithë atyre që na ndjekin. Jam një grua shqiptare, jam dhe një nënë mbi të gjitha, që ka marrë forcën, kam ardhur sot këtu vetëm për fëmijën tim, për asnjë gjë tjetër. Ne do denoncojmë dy institucione, policinë e Vlorës, njëkohësisht edhe përmbarimin e Vlorës. Do flasim pse nuk ekzekutohet ky vendim. Atëherë, pse nuk ekzekutohet, akoma nuk e kam arritur ta kuptoj as vetë. Unë në momentin që kam ardhur në Shqipëri, 2 vjet më përpara, vi do me thënë të takoj fëmijën tim, se ish bashkëshorti ma solli në mënyrë të palishme në Shqipëri. Vi takoj fëmijën, hap proces gjyqësor, edhe unë ndërim kujdestaria, nuk isha dakord, i dola kundër atij vendimi, për fat të keq, shkoj keq edhe ai vendim. Mirë, do flasim se kanë shkuar keq gjërat që në zanafillën e problemit, që në thembrën e akilit, siç i themi ne, që në pikën 0 të historisë tënde, më lërë të prezantoj dhe të ftuarit e tjerë, që do të na ndihmojnë jo vetëm me komentet e tyre, por edhe me zgjidhjen e problemit. Nuk është rasti i parë që ne kemi denoncuar përmbarimin në Vlorë, janë disa raste dhe ndoshta ashtu si edhe rastet e tjera, nuk po i zbuloj dot të gjitha, sepse jemi shumë shpejt edhe zgjidhjes së një problemi tjetër që vjen nga përmbarimi i Vlorës. Me mua në studio, zoti Ylli Kameri, avokat, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje. Në krahun tënd, psikologja Gesi Ndoja, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se Më duket se keni bërë edhe aleancë krajinore ju të dy. Ditën e sotme në këtë studio më vjen mirë për kujdes nga opinionistja. Është pedagogja Elena Halilaj, përshëndetje, mirë se erdhe, shkrimtare, çfarë them tjetër për Elenën? Faleminderit. Vjen nga shoqëria civile, opinionistja gjithmonë bën oponencën tuaj dhe të opinioneve që mbrin në mënyrë të drejtë për drejtë në këtë studio. Fillimisht, zoti Ylli, ndryshe nga gjithë rastet e tjera, kemi pikërisht atë gruan e fortë, jo vetëm vlonjate, por do ta përfshi në të gjithë territorin e Shqipërisë që lufton dhe sakrifikon pa fund. Nuk kam thjesht një viktim të dhunës, sepse forca e kësaj gruaje do të pasqyrohet të gjitha ato gra që do marrin kurajë dhe guxim dhe të jenë një shembull i ndjekësi i zonjës Flutura që kam në studio. Po, rasti Flutura është një rast interesant që nga pikpamja juridike, ashtu dhe nga pikpamja familjare. Situata nuk është e pazakontë, shumë fëmijë janë të ndodhen pranë njërit prind, duke qëndruar larg prindit tjetër. Kjo për shkak të konflikteve familjare dhe në këtë rast, domethënë, e vërtetuar me vendim të gjykatës italiane për shkak të dhunës që njëri bashkëshort ushtron domethënë ndaj bashkëshortit tjetër. Thelbi i dhunës në Shqipëri ka evoluar dhe tashmë jemi edhe në proceset gjyqësore më afër konceptit të dhunës dhe nga pikpamja juridike, procedurale, më gëzon fakti që është i pari rast që shikoj që Ministria e Drejtësisë ka ndërhyrë për ekzekutimin e një vendimi të huaj. Proceduralisht ligji njeh procedura të tjera për ekzekutimin e vendimit, por në rastin konkret me njëherë në zbatim të normave të drejtës ndërkombëtare, Ministria e Drejtësisë është vendosur në krah të Fluturës për të ndihmuar atë për të kthyer fëmijën Anton Azizin në adresën e saj. Pse e them këtë? Sepse nuk bëhet më fjalë për takimin e nënës me fëmijën, por bëhet fjalë për të ekzekutuar një vendim në cilin fëmia duhet të qëndrojë në adresën e Flutura Azizit në rrugën Asisi, numër 20 në Itali dhe nuk duhet të diskutohet në asnjë lloj forme tjetër. Çfarë mund të rekomandoja domethënë në këtë rast? Jo, duhet ndaloj këtu avokat, pa i bërë analizë sepse do dëgjojmë shumë detaje dhe analiza do vi pasi ta dëgjojmë gjithë historinë. A do kishte reaguar Ministria e Drejtësisë shqiptare po mos kishte pasur një shkresë urgjente nga homologët italianë? Atëherë, aspekti i dhunës... Kur ju duk çudi, imagjino popullit thjesht. Ju jeni dhe punoni çdo ditë me Ministrinë e Drejtësisë dhe thoni asnjëherë që Ministria e Drejtësisë të ketë ndërhyrë për një rast të tillë. Në një rast të gjashëm, edhe për shtetet shqiptar brenda homologët italianë apo jo? Shqipërisë, që do të thotë shteti ka filluar ose të paktën ka përtypur përgjegjësinë e vet për të zbatuar një vendim gjykate të formës së prerë të detyrueshëm për ekzekutim. Dhe thelbi është ky që nuk duhet të diskutohet fakti i vendosjes nën presion të një femre, të një nëne, të një personi të pa zot për të mbrojtur, të një personi i cili nuk ka fuqi ku të kërkojë domethënë aleat me përjashtim të organeve shtetërore, që do të thotë duhet të zgjohen domethënë nga gjumi për të ekzekutuar një çështje shumë të thjeshtë. Një thirrje i takon menjëherë babait të fëmijës. I ka të gjitha të drejtat.
ka të drejtën që ta kërkoj fëmijën, të dojë që të jetojë domethënë përditje me të, por ai duhet kuptojë diçka që fëmia i tij pa nënën nuk ekziston në botë. Ashtu siç e do domethënë një prind fëmijën e vet. Që do të thotë prezenca e nënës në mirërritjen dhe edukimin e fëmijës është e pazëvendësueshme. Kemi raste kur gjykatat vendosen në krah të babait për shkaqe edhe abuzive, edhe të bindjes së brendshme për shkak të zakoneve, traditës zakonore, domethënë që ka familja shqiptare, por në thelb kjo ka rezultuar me pasoja shumë të rënda domethënë për familjen. Mungesa e konceptit babait për ta atashuar fëmijën e vet, pra nënës së tij, nënës së fëmijës, e kam fjalën, ish bashkëshortes, është me pasoja shumë të rënda si psikologjike për fëmijën, ashtu edhe për shoqërinë. Atëherë, për pasojat psikologjike të flasim pas pak, do lidhemi me ekspertët përkatës, sepse dyshimet tuaja, jo vetëm tuajat, por kanë folur edhe specialistët tashmë të fushës psikologjike që fëmia dhunohet nga gjyshërit. Gjithsesi, unë nuk kam prova dhe fakte, por do flasin specialistët në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Gejsi, do doja të ndaloja tek dhuna ndaj gruas dhe konkretisht ndaj flutrës. Të tjera masa janë marrë në shtetin qenë që në ndanë vetëm Adriatiku dhe të tjera masa dhe kalvari gjatë i një problematike që shoqëron gratë këtu në Shqipëri, teksa ato edhe denoncojnë dhunën, edhe heshtin. Por edhe ato që kanë guxime për ta denoncuar dhunën, nuk trajtohen siç është trajtuar flutura në shtetin italian. Sigurisht, ne jemi përballë një fakti, një gjë shumë reale, domethënë një femër dhunohet në Shqipëri, po jo një, domethënë marrim një rast, një dhunohet, e denoncon, ndoshta arrin të marrë të gjitha hallkat ligjore, por merr nga mbrapa gjyqin moral të shoqërisë tonë, që në momentin që ajo është e lirë të ketë një strehës, të ketë pranë fëmijën e vet, ajo gjykohet sepse prishi familjen, duhet të vendoste përpara çdo gjëje familjen dhe përpas veten. Por uroj që emisioni që sot është për zonjën, por shumë zonja të tjera që janë në të njëjtat kushte dhe që heshtin, të ngrenë zërin sepse ka akoma institucione të cilat i mbështesin, le të harrojnë gjyqin moral të cilën e bën shoqëria jonë. Mirë, megjithatë unë me zor po pres të dëgjoj komentin tënd, nëse ish bashkëshorti i Fluturës do flasi drejt për së drejti jashtë kufijve të Shqipërisë, aty ku ai ndodhet, a ka një shpjegim, qoftë për dhunën, qoftë edhe për mënyrën se si ja ka marrë djalin Fluturës, se si ka bërë procesin e divorcit pa praninë dhe pa dijenin e Fluturës, dhe më pas si vendosi gjykata fillimisht, flasim fillimisht, kur zonja nuk ishte asnjë lloj dienie që kujdestarin ta marrë babai, çfarë provash dhe faktesh ka përdorur ai në gjykat, por gjithçka ju është kthyer si një bumerang sepse drejtësia tashmë ka folur, zonja është njoftuar për divorcin dhe gjykata ka vendosur që kujdestarin të japin nënës. Elena. Po. Jam pikërisht tek ty, tek ajo forca e gruas shqiptare, tek sakrificat e një nëne, është një shembull tipik për ta bërë pse jo dhe një skenar libri? Po në fakt, kur shikoj Fluturën, më kujtohu direkt Aristoteli që thot nëna e shpiku dashurinë në tokë, dhe në momentin kur nuk ishte nëna, nuk ishte dhe dashuria. Kjo nuk është për t'i dhënë ngjyrë emocionale, ne dim shumë mirë se nënat shqiptare dhe gjithmonë kur flitet për femrat e Ballkanit përgjithsisht, nuk është vetëm pjesa shqiptareske, po marrim dhe trojet tona dhe pak më gjerë. Neve përgjithsisht duket sikur këto malet na lidhin dhe ujërat na ndajnë, nëse flasim për rastin italian, për vëmendjen që u jep femrës, sepse ne femrën e kemi të fortë, këmbore, të zonja, sakrifikuese deri në fund. Edhe pjesa tjetër italiane që është fuqia shtetërore, do thoja, dhe jo vetëm në Itali, por përgjithsisht në vendet evropiane zhvilluara që ja jep këto ose ndoshta është një mbështetje kryesore, ndërsa nënat shqiptare ose femrat shqiptare më tepër në një rast e gjejnë, në një rast tek familja dhe më tepër gjejnë tek vetja. Duke u nisur nga komenti yt, flasim për forcën ligjore dhe për forcën e shtetit. A do kishim të njëjtën Flutur nëse i gjithë episodi i saj dhunës do kishte ndodhur në Shqipëri, do ta kishim këtë Flutur sot kaq shqiptarake? Nëse do ishte këtu, do ishte një ndër femrat e listuara
të dhunës heshtur të vazhdueshme në familje shqiptare. Pra mund të ishte kthyer edhe në një viktim, ndërkohë që nuk është e viktimizuar sot. Si motrat e viktima që qarkullojnë fatkeqësisht të gjithë kohës në Shqipëri. Pastaj pa dalë ke përmbarime të tjerë që janë raste që ne i ndeshim çdo ditë me masat e tyre të cilat nuk i marrin në mënyrë të prerë, duhet disa herë të ndërhyjë edhe qoftë edhe për pagesat ekonomike, besoj avokati di më mirë se sa unë këto. Po përballë shqetësime të gjithë barabartë, por me sa duket i fuqishme përballë të doptit ka më shumë prioritet në këto institucione të cilat duhet të zbatojnë ligjin dhe që po marr miratimin e gjithë specialistëve. Mirë, kthehemi tek Flutra, tek personazhi ynë, për ta njohur atë më nga afër. 27 vjeçe, nuk e tregon fare moshën tënde. Faleminderit. Që je mama e një djali tashmë relativisht të rritur, megjithatë ti je bërë në moshën 21 vjeçare. 21 vjeçare. Si ishte njoja me bashkëshortin? Mund të ma thoni pak? Njoja me bashkëshortin ka qenë me shkuesi. Me thënë neve na kam prezentuar dikush, familja, kemi bërë si që janë traditat tona, parjet, kemi rënë dakord, jemi martuar. Sa vjeç ishe ti në atë kohë? Unë kam qenë 19. 19 bashkëshorti? Bashkëshorti ka qenë 25 vjeç. 25 vjeç. Arritët të njiheshit si që duhet i dha kohë njëri tjetrit? Nuk i kemi dhënë kohë njëri tjetrit, ai ka ndënjur thjesht një javë dhe ka shkuar në Itali për arsye se fillon të punën dhe nuk kishte shumë kohë, pastaj është rikthyer në gusht. Ne jemi njohur pothuajse me linja telefonike. Po me linja telefonike, çfarë bisedonit ju? Si e kishit imagjinuar atë ngritjen e institucionit familje? Fillimi ishte si të gjithë shiftet e tjerë, shesh me lule. Çfarë të premtoj? Si e ndërronit ju familjen tuaj? Mendonim gjithmonë, unë kam qenë gjithmonë një vajzë e thjeshtë, një vajzë kam qenë gjithmonë pranë familjes, dhe mendoja domethënë që të krijonim që të dy dhe ai. Në fillim një jetë normale, të kishim normal fëmijë, të gjitha me radhë. Kishit kërkesa ndaj njëri tjetrit? Jo shumë. Jo shumë. Çfarë kërkonte ai nga ty dhe ti nga ai? Ai nga mua kërkonte që thjesht unë domethënë të dëgjoja gjithmonë këshillat e atij, urdhrat e atij sidomos, domethënë nuk duhet të dilja pa leje, edhe kur shkoja me prindrit që të shkoja në qytet, gjithmonë duhet mirja leje nga ai. Të dukej normale të kjo gjë, një vajzë e lirë deri në 19 vitet e para të jetës së saj të varë? Jo, po mentaliteti jonë e kishte akoma, kemi pak akoma të Në familje të tillë i rritur Flutura ta bëj këtë pyetje? Jo, familja ime shumë liberale, më ka lënë të bëj zgjedhjen time çfarë të dua, nuk më kanë penguar për asnjë gjë. Ata kanë besimin të plotë tek unë. Pra, nëna jote nëse do kryente një punë, patjetër duhet të vinte në dieni babain tënd? Absolutisht, ata kanë qenë gjithmonë një çift që bini gjithmonë dakord. Po pse të zhdukur normale në ato vite që ti gjithmonë... Do të thënë se ai thoshte me teknik në fillim, nuk ishte shumë agresiv. Në momentin kur jemi martuar dhe më tuti atëherë filloi domethënë problemi, sidomos kur jemi martuar, shkoi çdo gjë mirë, edhe kur kam ikur në Itali kanë filluar të gjitha problemet. Çfarë ndodhi në Itali? Në Itali filloi domethënë unë rash direkt shtatzane, kushtet ishin jashtëzakonisht të vështira. Nuk i prisja kështu, ai jetonte thjesht në një dhomë me prindrit, me vëllezërit e tij, se ka jetuar gjithmonë me vëllezërit e tij. Ku në atë dhomë ishim, domethënë, 4 veta. Unë kam qenë si klandestine në atë shtëpi. Isha me dokumenta rregull, po në shtëpi jo, kam qenë gjithmonë si klandestine. Dhe në momentin e pash të pamundur dhe i thash, jeta pundori e bën jetën kudo, i thash, edhe në Majtë Malit. Siç morëm lajmin e mirë që unë isha shtatzan, jam gëzuar pa mas. Dhe i thash, për mos arritur në këto kushte, këtë fëmijën të dy bashkë të kthehemi në Shqipëri dhe ta përballojmë jetën atje. Aty fillojnë problemat, kush je ti që vendos, jam unë burri shtëpisë, ti do bësh atë që them unë, edhe as dilja dhe as nuk bëja. Mirë, do ndalojnë në një moment shumë interesant nëse arrita ta arsyetoja ashtu si ju e deklaruat në këtë studio. Pra, ishit emigrante me dokumenta të rregullta. Po. Por ishe klandestin, pikërisht në shtëpinë tënde. Pse? Mund ta themi këtë për teleshikuesit se unë kam kuptuar pse. Atëre, për treguar rregullat e shtetit italian. Për të treguar rregullat ka qenë se ai domethënë nuk donte që të pagonte një qira, se qiraja është shumë e lartë, sidomos në Firenze ku jetonim ne dhe ku jetoj aktualisht. Edhe ai për mos të paguar atë qiran, ishte shumë i fiksuar, të themi, dhe me kompjuterin, edhe kishte domethënë rinte punë kompjuter, nuk i jepte kohë vetes që ai të gjente një shtëpi me qira. Kam qenë gjithmonë dakord që të jetoja dhe me prindrit e atij dhe me vëllezërit e atij. I kam kërkoj kërkesa ime atij ka qenë vetëm një kërkesë që o të ktheheshim në Shqipëri o të më gjente një banë. Sa veta jetonin në një dhomë pa shkuar ti? 3. 3 veta në një dhomë. Sa metra katror ishte? 3 me 4. 3 me 4. Pra, në këtë dhomë leja e banesës ishte vetëm për 3 persona. Po të shkonte një person i katërt,
shteti italian nuk e lejon dhe prandaj absolutisht nuk e lejonte. Klandestine. Pra pas kam kuptuar mirë në një farë mënyra. Megjithatë, pse harxhonte aq shumë kohë në kompjuter? Ishte shumë i fiksuar për kompjuterin. Donte se s'bën që ai të bëj i famshëm. Donte të bëj një reper. E kishte fiksim këtë gjë. Dhe një gjë të tillë donte që t'ia transmetonte anke edhe fëmijës. Edhe fëmijës të gjë, edhe unë nuk kam qenë absolutisht dakord. Mua gjashtë shtazanis nuk kam pasur një shtazani shumë të shëndetshme, më jepte bezdi çdo lloj gjëje, edhe një sek kur fluturonte më jepte shumë bezdi. Se kushtet normalisht unë flija në shesht. Po. Nuk kam pas asnjë krevat. Edhe shtatzan? Edhe shtatzan, deri në muajin e 8. Deri në muajin e 8. Deri në muajin e 8 kam shkuar disa herë në spital, kam ndonjëherë 10 ditë. Gjithmonë me debate, asnjëherë nuk kam dalë vetëm se rrugët nuk i njija, gjuhën nuk e dija, edhe gjithmonë kam qenë i shoqëruar nga ish bashkëshorti im. Erdhi momenti që do lindste fëmia. Lindi fëmia, shkuam, ka qenë dita ime më e bukur, po dhe dita ime më e trisht. Mirë, përpara se dalim tek ky momenti më i bukur i çdo gruaje, por pse në rastin e Flutrës më i trisht, ishte një fëmijë planifikuar, një shtatzani që e doni të dy? Ka qenë një shtatzani që kemi dashur të dy. Pra, unë mendoj që edhe momenti magjik e ardhjes në jetë voglushit tënd, besoj ishte i bukur. Ka qenë shumë i bukur. Le themi ishte, nuk e di si ta shpjegoj, vetëm një nën mund të më kuptoj sa i bukur ka qenë. Do të thënë, as dhimbjet sot, që çdo nën kalon dhimbje më të forta, të duken me mjaltë më mbrapa. Dhe i trisht ka qenë se unë nuk isha një banesë ku të kthehesha me fëmijën tim. Në momentin që unë kam dalë nga spitali, unë nuk kisha bler akoma një krevat për fëmijën, nuk kisha bler një palë çarçaf për fëmijën, asnjë gjë nuk kisha përgatitur për fëmijën tim. Dhe kam jetuar rreth 16-17 ditë në hotel. Kemi marrë një hotel derisa u gjend shtëpia. Mirë, do ndalojmë këtu në këtë pikë, shumë të bukur për të gjithë ata që po na ndjekin, shumë të bukur për ty, por edhe e trisht sepse nuk e bër ato përgatitjet, megjithatë të ka shoqëruar ky momenti i trisht, kjo situatë jo fort e këndshme në jetën tënde, edhe më pas lindjes së djalit, sepse është shoqëruar me shumë episode deri në ditën e sotme. E ndalojmë në këtë moment, Flutra, sepse jemi të detyruar të dalim në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi menjëherë në studio. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur për të vazhduar bashkëbisedimin me 27 vjeçaren Flutura Hasanaj. Flutura, jemi pikërisht në momentin që djali lindi. Po. Momente shumë të bukura, besoj jo vetëm për ty. Për të gjithë. Për të gjithë. Për të gjithë familjarët. Të dy palët, si më vjen mirë për prindërit sinqeritetin. dhe prindërit absolutisht, edhe babai fëmijës ka shpërthyer nga emocioni në momentin që ka ardhur fëmia në jetë. Kështu që këtë gjë nuk e deklaroj publikisht, e them që babai e ka dashur fëmijën, po ndoshta dashuria e tepërt e kaloi në një krizë. Emocione shumë të forta, unë as vetë nuk di ta përshkruaj dhe si mund ta them se çfarë pati ai një ditë. Çfarë ndodhi mbas lindjes së djalit deri në episodin e dhunës që ti më pas ustrove së bashku me fëmijën në një stre për gratë e dhunuara në Itali? Me djalin, domethënë se djali u rrit 2 vjeç. Pasi morën shtëpinë, jetuam vinte gjithmonë ka ardhe nëna ime dhe nëna e tij, po edhe vëllezërit e atij kemi jetuar në një shtëpi. Ishte çdo gjë qetësi me familjen, nuk kam pasur probleme me familjarët e tij, deri në momentet e fundit normalisht. Dhe në momentin që unë kur i kërkoja diçka për fëmijën bëj shumë agresiv, në momentin që qante fëmija bëj shumë agresiv, ai këtë nuk e duronte dot, la dhe punën, ishte rreth 1 vit e gjysmë në shtëpi, edhe unë bashkë me të dhe me fëmijën, aty filluajnë dhe probleme, do me thënë dhuna... Pra, kriza ekonomike ka kriza ekonomike të gjitha bashkë, dhuna... Dhe marrë guximin, do me thënë që unë ta denoncoj, se nuk e përballoja dot më, as për vizit nuk më çonte, kur kisha nevojë që të shkoja tek një mjek. Shkoj në spital, më dhanë 7 ditë raport spitali italian, pastaj kam marrë guximin dhe i thash boll, nuk ja dal dot më. Kalova në depresion, nuk e përballoja dot më. Thash, unë duhet jem e fortë, të luftoj për djalin, thash, e solla në jetë, po nuk dua që ta lë fëmijën tim jetim. Çfarë pasoja shpati ish bashkëshorti për shkak të dhunës që kishte ushtruar ndaj teje? Pasoja, ai ishte gjithmonë i qetë. Ai e mendonte si një argëtim. Si argëtim të dhënosh një grua? E kishte thjesht një argëtim, e kishte thjesht, siç është fjala gjithmonë që thot popullit, sa më shumë ta rrash gruan, aq më shumë të do. Edhe ai e kishte si një lojë, si një e përdorte gjithmonë këtë gjë.
Mirë, ky është koncepti juaj, por nuk e di, pas pak do ta kem në një lidhje telefonike ish bashkëshortin tuaj, gjithmonë nëse ai pranon ftesën e emisionit tonë, se ka dhe të papritura në këtë studio. Gjithsesi, lajmet e para që më vjen nga stafi dhe nga gazetarja Cilda Martini është që ai ka pranuar të jetë përballë teje. Por gjithsesi, deri në momentin final nuk duhet shpresojmë deri në momentin e fundit kur të jetë në këtë studio. Doja të dija nga ana ligjore, a pati pasoja ish bashkëshorti shtetit italian, mori masa ndaj tij? Atëherë, në momentin që kam vendosur që i kam bërë kallëzim në Itali, do me thënë karabinierët më kanë propozuar një qendër dhunës grave. Më ka thënë që ti bashkë me gjithë fëmijën duhet të shkoje. Se ai nuk më lejon të mirë as fëmijën. Ti ik, fëmijën jo. Nuk ke për ta marrë fëmijën. U detyrova mora dhe fëmijën dhe i vajta në një qendër kundër dhunës grave dhe ajo quhet Artemisia. Atje kam jetuar për 1 vit e gjysmë. Më kam marrë avokat, hapa divorci në Itali. Gjykatësi italian më dha kujdestarin, më besoi kujdestarin mua ekskluzive. Edhe lejoj, do me thënë që dhe babë e birë të kishin gjithmonë takime mbrojtje. Në qendrat sociale, që t'ishte gjithmonë një psikolog dhe një edukatrishe, me thënë që të shoqëronte se unë kisha urdhër mbrojtje dhe ai nuk duhet më afroj. Pse u bë gjyqi divorcit në Itali dhe jo në Shqipëri? Sepse për moment ndodhesha atje. Ndodhesha atje dhe frika që gjithmonë një grua shqiptare që unë i bëra burrit, ish burrit tim, i bëra një denoncim? Një denoncim, edhe ajo frika ishte ideja, mentaliteti, pastaj thash, boll nuk më intereson asgjë, më intereson jeta ime dhe A ishte dakord ish bashkëshorti yt me këtë vendim që mori gjykata, që Jo, kujdestaria e absolutisht, djalit? dhe ai kërkonte kujdestarin, gjë që në Itali ja besoi nënës, ka kushte, nuk ka kushte, ata boll që nëna, do të thënë, gëzon shëndet të plot, nuk ka asnjë lloj pasojë. Po takimet që do kryeshin gjithmonë në një qendër sociale dhe në prani të një specialisti psikolog. Atëherë kjo se do të thënë, gjykata nuk mori vendim të formës të prerë. Nuk u mor e formës të prerë, kishte disa seanca gjyqësore akoma dhe ajo pa, do të thënë, të pamundur që kujdestarin e fëmijës nuk e mirte dot. Pra po shkonte drejt humbjes së kësaj betejë. Drejt humbjes dhe e kishte gjithmonë takime me fëmijën 2 herë në javë, të mërkurën 2 orë dhe të shtunën 4 orë. Dhe unë për këtë fakt ja kam bërë të qartë edhe qendrave sociale në Itali që unë kam humbur dhe 3 punë. Unë kur jam larguar nga shtëpia nuk di as të flisja, as rrugën nuk i njeh, nuk di, do të thënë kam marrë fëmijën, jam ndier si e humbur me fëmijën tim në mes të Italisë. Falë kësaj shoqate më ka ndihmuar, do të thënë jam ndier si një fëmijë kur hedh hapat e para. Më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë, fillova të mësoja pak gjuhën, fillova punën e parë në një mend shkolle ku i pja fëmijëve për të ngrënë, më ka pëlqyer jashtëzakonisht si punë. Për fatin e keq unë mba për arsyen, do të thënë për oraret që unë çoja fëmijën në takim me babain. Megjithatë, ndërkohë babai i djalit kishte ardhur ish bashkëshorti yt në Shqipëri, dhe këtu po ndodhin unë nuk dija se çfarë bëj, se ai u paraqit, ishte dakord me vendim me gjykatën italiane dhe ai mori avokat, u paraqitëm që të dy në 3-4 seanca gjyqësore në Itali. Ai vjen në Shqipëri hap gjyq për divorc. Unë njoftim nuk isha asnjë gjë. Bën divorcin, merr kujdestarin e fëmijës. Unë nuk isha ndjeni për asnjë lloj gjë. Kur u vura në deni? Kur më iku fëmia. Si ti iku fëmia? Pasi doli ky vendim gjykate në Shqipëri, ai rikthehet në Itali. Ai pasi merr vendimin e gjykatës, se në momentin që unë jam larguar nga shtëpia, ai më ka mbajtur dokumentat e mia, kam ikur pa dokumenta. Dhe ai kishte pasaportën e fëmijës e kishte, permeson dokumentin italian të fëmijës e kishte, dhe kur unë do të thënë, kur unë nuk isha asnjë lloj gjëje, kam filluar të gjitha nga e para. E kuptoj. Dhe ai ishte i pajisur me dokumentat e fëmijës, merr vendimin e gjykatës shqiptare, nuk e di se si punë e tij si e ka marrë bashkë me gjykatën e Vlorës, që ka dhënë këtë vendim, merr kujdestarin, vin atë ditë kishte 6 orë për të bërë takim me fëmijën. Ai përfiton nga rasti, ishte ditë e shtunë që qendra sociale ishte mbyllur, ai përfiton nga rasti, merr fëmijën dhe largohet. Unë orën 5 të mbasditën jam paraqitur pranë policisë italiane, i kam bërë denoncim, do të thënë se nuk po më sillte fëmijën në orar, se ai gjithmonë ka qenë i saktë me oraret, nuk është vonuar asnjëherë me oraret. Atë ditë fatkeqësisht ka qenë data 18 Mirë, do ndalojmë se është momenti më kyç dhe më delikat, sepse ti për 6 muajsh as e ke dëgjuar zërin, as nuk e ke takuar, ti ke marrë erë të paktën fëmijës tënd. Pa ditur asgjë ku ishte. Po, dhe nuk dije se ku ishte. Ai kishte parandjerë se do ta kishte bërë këtë episod. Gjithmonë e kishte këtë frikë. Do të thënë këtë e kam bërë të qartë duke njohur si person. Po si të rrëshqiti situata? Do të thënë se ai kishte sjellje shumë të mira, u tregua shumë i zgjuar, të themi.
Dhe thëmë bënte sjellje të mira në orare të sakta, bëri sjellje të mira. Nuk të bëri përshtypje kjo ndryshimi i sjelljes së tij? Unë i thosha gjithmonë, frika ime është se ai një ditë do më marr fëmijën dhe do iki. Ma përshkruaj pak momentin kur ke parë gjithçka me sytë e tu që fëmia nuk ishte më. Çfarë ndodhi? Kam çuar fëmijën në mëngjes, ishte ora 9 i mëngjesit. Jemi përqafuar dhe unë jam kthyer në punë. Se të shtunën gjeta një punë. Dhe thënë, i bëja shoqëri një plakje, u jipja vetëm ilaçet, kujdesohesha për të, se ishte afër takimit me fëmijën. E kisha çdo të shtunë atë. Edhe takoj me fëmijën si gjithmonë, unë do ikite babo, thoshte, fëmija nuk fliste shqip. Dhe thënë se ishim të detyruar të dy palët, si fëmija dhe babaj dhe unë që pranë në qendrave sociale duhet flisim italisht të kuptonin ata. Se ndoshta unë i flisja keq për baban ose babaj për mua dhe kjo nuk duhet të lejohej. Më përshëndet, më thot qao mama, ndoshta jemi më vonë. Si gjitha takime, nuk e prisja atë ditë pikërisht. Atë ditë nuk e prisja. Ai merr fëmijën edhe nuk ma kthen më. Unë kthehem në orën 5. Shikoj, u bënuan 5 minuta, më bëri shumë përshtypje. Krahorori nuk e ndjeja atë ditë, isha gjithë ditën ankth. Thash është herë e parë që ai ka kaq shumë orë, 6 orë takim, nuk po ndje mirë, ka një gjë që shkon. Ndoshta një ndjesi e kisha. Ku shkoj pastaj nuk u kthen më në atë ditë. Mund të më përshkruash ato 6 muaj që nuk kishe asnjë lloj informacioni? 6 muaj kanë qenë ditët më të vështira të mia. Dënimi më i madh. Të më thuash që do dënohesh me jetë burg, unë nuk e kam frikë. Të më dënohesh pa fëmijën, ajo më rrezon shumë. Kanë qenë tmerr, nuk flija, nuk haja, do të thënë nuk di si ta përshkruaj. Ka qenë tmerr i vet. Por i takimi me djalin si ishte mbas 6 muajve? Mbas shumë sakrificash, erdha dhe në Shqipëri. Kisha dhe, akoma nuk i mirja do dokumentat, se të kthehesha në Shqipëri, të kushtet këtu i dim të gjithë si janë. Është pa mundur. Unë ngrohtësin e them gjithmonë, unë e kam vetëm në Itali. Më kanë qëndruar dhe janë akoma në dispozicionin tim. Dhe kur u ktheva në Shqipëri, babai fëmijës vin, sjell fëmijën në Shqipëri, bën hyrje dalje pa asnjë lloj problemi. Ma ka sjell i zhvjerri pranë zyrës përmbarimore. Se unë respektora, edhe pse ai nuk isha dakord, nuk ishte drejta e vendim, unë e respektova gjithsesi. Edhe i dola kundër atij vendimi. Fëmijën ma sjell i zhvjerri. Kur kam parë djalin, çfarë ndodhi? Kishte ndryshuar diçka? Fëmijën kishte ndryshuar shumë. E fëmijën tim e mpash të mpirë. Nuk ishte më fëmija im. Ai sa më pa ngriu, abit dhe vetëm dridhej, nuk ishte më asnjë fjalë dhe fëmija. Unë i thash, Antoni, ajte mami, thash dhe fjalët në italisht që ja përdorja gjithmonë, që ato e bënin të lumtur. Edhe ai nuk kishte guxim, i thash, unë kush jam una? Vetëm më shikonte dhe nuk më përgjigjej. Antonio, jam mami jot. Ishte pa mundur. U përpoqja të mbaja veten. Pastaj... Si janë rikuperuar marrëdhëniet, se sot keni një marrëdhënie të mirë, mund të themi. Edhe atëherë nuk është se ishte keq, ai thjesht u trëmbë, se mbas 6 muaje ata kishin bërë që edhe emrin tim ta harronin. Fëmia nuk mbante mend as emrin tim. Që kjo më duk shumë çuditshëm dhe kjo më shqetësoi shumë, kam folur dhe me psikolog në Itali ku shkova, i thash, fëmin tim nuk e pash mirë. Për 6 muaj një fëmijë 4 vjeç të harroj emrin e nënës, më duket shumë e çuditshme. Në fakt, kanë folur specialistët italianë, por dhe ato shqiptarë, nga më të mirët në vend, ne do lidhemi pas pak me një person që e njeh nga afër këtë çështje, me një specialiste, që për fatin tonë të mirë është edhe pjesë e kësaj studioje, ku ka deklaruar dhe me kompetenca shumë të plota flet për një dhunë psikologjike që gjyshërit kanë ushtruar. Ajo që më bën më tepër përshtypje ditën e sotme është që djali jeton me gjyshërit, babai është jashtë kufijve të Shqipërisë. Ndërkohë, ti ke fituar një betejë gjyqësore. Gjykata ka vendosur që ti t'jesh kujdestarja e atij fëmie. Është kështu apo jo? Pse nuk po ekzekutohet vendimi? Sipas teje, e the dhe e ceke në fillim të emisionit, por unë dua të kuptoj sa herë ti shkon për ta ekzekutuar këtë vendim dhe ky vendim nuk ekzekutohet. Çdo javë. Çdo javë. Po pse nuk ekzekutohet? Do të thënë, është i vetmi rast, kam pyetur shumë për këtë gjë, është i vetmi rast ne kemi bërë 12 procese verbale. Janë ndëruar është e treta psikologe që kemi për momentin, sepse zotëria gjithmonë do kërkonte një arsye, nuk do fëmia, qanë fëmia, e të tjera me radhë që unë gjatë kësaj kohe në proceset gjyqësore që kemi pasur në Shqipëri, unë kam qenë prezent. Po.
Do me thënë kam takuar fëmijën... Ja dhe vendimi gjykatës, si nënë mori gjallë. Kam takuar fëmijën me vendimin e gjykatës që nuk isha dakord. E kam respektuar gjithmonë. Dhe kur e pej që institucionet shqiptare nuk ekzekutonin një vendim gjykate, i drejt apo i pa drejt qofta ai, sepse kur flet institucioni më i lartë siç është gjykata, të gjithë ne të tjerët duhet të heshtim, atëherë ti i drejtohesh Ministrisë së Drejtësisë Italiane. Unë i drejtoj Ministrisë Italiane pasi marrë vesh, do të thënë që mi largohet, do të thënë me danancimin që se unë i bëra, do të thënë në Itali pasi ku fëmia e bëm direkt kallëzim. Po, rrëmbim fëmia. Rrëmbim fëmia, avokati janë në Itali, më merr denancimin, merr vendimin e gjykatës italiane e dërgon Ministri i Drejtësisë. Dhe Ministria e Drejtësisë vendosi, do të thënë, kthimin e fëmijës. Por edhe me ndërhyrjen e Ministrisë Drejtësisë italiane, drejtuar Ministrisë Drejtësisë shqiptare, ende në këto momente që flasim në këtë studio, nuk është ekzekutuar vendimi. Nuk është ekzekutuar sa ai kishte bërë rekursin për shkallë të dytë. Do të thënë, kur bën rekursin për në apel, nuk mund ta vësh në ekzekutim këtë gjë. Do të thënë, unë kam pritur gjithmonë, do të thënë, apelin. E pritur apelin. Apeli ka përfunduar? Ka përfunduar dhe me kujdestarin dhe me Ministrinë e Drejtësisë, fatmirësisht. Ka përfunduar edhe apeli të cilin ti e prisi, gjithmonë apeli në favorin tënd, ndërkohë që specialistët flasin si italian ato shqiptar në fushën e psikologjisë që mbi fëmijën është ushtruar presion psikologjik nga ana e gjyshërve, por gjithsesi për të qenë fair në këtë studio, mua më duhet të lidhem në këto momente në transmetim të drejt për drejt nëpërmjet lidhjes telefonike me ish bashkëshortin. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Zotria është në linjë telefonike, më dëgjon. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje. Unë jam Evis Ahmeti, drejtuesja e emisionit me zemër të hapur në televizionin News 24. Ditën e sotme, kemi të ftuar në këtë studio. Po, më kontaktuan më parë, po. Po, kemi ish bashkëshortin tënde, tashmë është një vendim i formës së prerë i gjykatës së apelit, ku kjo gjykati ka vendosur në skujdestarinë e djalit tuaj të përbashkët, i cili jeton me prindrit e tu. Është e vërtet? Po. Pse nuk ekzekuton? Jeton me mua dhe prindrit e mi, në familje. Po, jeton me prindrit e tu? Jeton bashkë me mua. Nuk jeton me prindrit e mi. Jeton bashkë me mua dhe prindrit e mi. Atëherë, ju aktualisht ku jetoni? Atëherë, unë aktualisht jam në Itali për ca procese gjyqësore që zonja mua më kanë ngritur këtu. Dhe ndodhen për gjyqet, nuk jam përqejt. Pra, ju nuk jeni rezident në Itali, ju jeni rezident në Shqipëri? Unë jam me dokumenta të rregullta zonjë në Itali, por jetoj në Shqipëri, kam 3 vjetë që jetoj në Shqipëri. Kam braktisur Italin për atër të fëmijës dhe për gjitha rrethanat familjarët mjetë. Mirë, ti rikthehemi... Unë jam me dokumentat përhershme, po thoj se gati për pasaport italiane dhe jetoj në Shqipëri. Nuk kam interes që të rrinë në Itali, si zonja që hapi gjyqe në Itali, më ka hapu 100.000 lloj gjyqe, që unë do t'i përballoj të gjitha, nuk bëhet fjalë, nuk dorëzohem. Por jo që të vi zonja vetëm në studio, duhet jem dhe unë prezent, se kam dhe unë letra, kam dhe unë gjëra për treguar, jo vetëm këto. Atëherë, unë të falenderoj... Dhe unë duat të bëjmë pjesë i këtij televizioni... Patjetër. Bashkë në një studio me zonjën, që i zonja të flasë saj dhe unë të anketat e mia. Atëherë, absolutisht keni të drejtë, më vjen mirë që u ofruat veti pari, do t'ja u bëja unë këtë ftesë. Flutura, je gatshme përballë ish bashkëshortit të jesh në këtë studio? Patjetër. Okej, atëherë lejmë kështu, zotri, ju do vini një ditë... Atëherë, unë jam për të bërë 2 gjyqe, një në datën 29 të këtij muaji, dhe një në datën 13 dhjetor, kështu që mbas 13 dhjetorit u vi, kam dhe një vizitë shëndetore dhe nuk ndihem mirë. Atëherë, ju mirëpres në këtë studio për pyetja e fundit. Pse nuk e lejoni zyrën përmbarimore të ekzekutoj vendimin e gjykatës shqiptare? Atëherë, unë kam dhe regjistrime, kam edhe video, që nuk mund të, me fjalë nuk flas një në rast. Okej, do flasim me prova, po. Nuk flas me llafe, se me llafe njerëzit mund thonë ç'të duan dhe mund të merren për bazë ato. Unë flas me prova që të dihet e vërteta. Mirë, vendimi i gjykatës që ka marrë formë të prerë... Unë duaj të jem në emision me dokumentacione, me të gjitha që kam në dispozicion. Dhe çfarë më ka ngarkuar zonja mua, personalisht. Mirë. Faleminderit pra që ishe... Ti marr vesh, me që zonja erdhi në këtë emision, më falni. Me që zonja erdhi në këtë emision, ta marr vesh
Shqipëria ta marrë vesh e gjithë botaj që çfarë ndodh me burrat dhe çfarë u bëjnë gratë burrave. Bëjnë nga një fëmijë dhe duan që t'i keqtrajtojnë, na keqtrajtojnë, mua ajo më ka masakruar, si e familjarisht, jo personalisht, po familjarisht. Në rast parë ka masakruar fëmijën e vetë. Jo në ç'kuptim, në ç'kuptim. Dhe fëmijën e ka keqtrajtuar në maksimum. Për inatet që ka me veten e saj ajo dhe familje saj, jo familja ime, se unë nuk merrem fare, unë e kam e bëra si qiku, e mbylla atë muhabet, mbaroj. Asë që nuk dua t'i flasë dhe asë të më flasë dhe asë të më shikoj dhe asë të shikoj. Okej, të mos kalojmë në detaj se kërkoni të jeni përballë Flutrës me gjithë dokumentacionin e duhur. Shumë bukur, shumë bukur. Mbas datës 13 dhjetor ju presit këtë studio. Me letrat që kam në dispozicion, me provat e mia. Faleminderit. Mbas datës 13 dhjetor do të kuptojmë pse ju jeni ndjeri dhunuar nga ana e Flutrës, e çuditshme për gjithë audiencën, por edhe për ne në këtë studio. Faleminderit që ishe me mua në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike, Flutura. Kthehet e gjithë historia përmbys, të paktën paraprakisht. Nga ajo çfarë tha zotria, nuk doja ta pyesja me detaje sepse do t'i konsumojmë në këtë studio dhe ai kërkon të jetë përballë teje. Jo, një akuzë shumë e rëndë për mua, masakër kundër fëmijës. Një nën nuk e masakron asnjë. Jo, ke dhunuar bashkëshortin, gjithë familjen e tij, fëmijën. S'kam pasur asnjë problemi që kam pas me ish bashkëshortin tim. Që në disa në të gjitha pothuajse episodet fëmia ka qenë prezent dhe në dhunë. Përveç specialistëve që flasim, që do të kemi pas pak përveç këtyre të studios, do doja të dija, ke prova të tjera të cilat, qofte dhe filmike, vërtetojnë dhunën që është ushtruar ndaj djalit tënd? Ndaj fëmijës tim s'ka dhunë. Dhuna psikologjike që gjyshërit është konstatuar tash. Po, për gjyshit patjetër, e këtë e deklaroj dhe e them, do të thonë fëmia ime po dhunohet jashtëzakonisht, unë nuk e shikoj mirë fëmijën tim, se unë në takimet e para të zyrës përmbarimit, unë kam harë në datën 16 shtator. Në datën 17 unë jam paraqitur pranë zyrës përmbarimit për zbatimin e vendimit të gjykatës të apelit. Të kërkoja zbatim të vendimit. Zyra e përmbarimit e vuri në lëvizje zbatimin e vendimit, njoftoi palët siç funksionojnë, vinë babai fëmijës, do të thënë zyra e përmbarimit e bëri kërkesën që të vinte me fëmijën. Ai vin thjesht me disa dokumenta në dorë pa fëmijën. Dhe thotë që fëmija në momentin që mori vesh që erdhi nëna dhe do vem të takojmë nënën, filloi dhe uluriti. Gjë që unë nuk e besoj se unë para se të vinte babai pranë zyrës përmbarimit, unë kam shkuar direkt dhe te shkolla kam tokuar fëmijën në shkollë. Dhe ka qenë takimi më i bukur në të gjithë takimet që kam bërë në Shqipëri me fëmijën tim. Fëmija më ka përqafuar, fëmija më ka thënë që më do shumë. Fëmija është, unë jam ngopur si nën me të përqafuar fëmijën. Me telefonatën e ish bashkëshortit tënd, kuptuam që ai ndoshta ka dhe pamje filmike dhe të akuzoi në mënyrë të drejtë për drejtë si një person i dhunshëm edhe përkundrejt fëmijës. Nuk i trëmen kësaj gjëje, ai mund të bëjë çfarë do lloj gjëje. Mirë, do jetë mbas datës 13 dhjetor besoj edhe përballja juaj në këtë studio, por mua më duhet të ekzekutoj këtë vendim të gjykatës, fëmia të jetë me ju. Megjithatë ish bashkëshorti ju thotë që nuk jeton në Itali, edhe pse ka dokumenta të përhershme italiane dhe po shkon drejt marrjes në shtetësisë italiane, pasaportës italiane, por gjithsesi. Atëre, neve gjyqje në Shqipëri nuk kemi, në Itali nuk kemi, falni. Nuk ka në këto momente? Për momentin nuk ka, ka pasur një gjyq në shtator. Mos gaboj në datën 22 shtator. Për çfarë? Për çështjen e fëmijës. Ishte çështje civile, e divorcit gjithmonë. Vazhdon gjithmonë? Vazhdon akoma kjo çështje. Ai nuk e kuptoi pse, ai ka 1 muaj e gjysmë dhe neve gjyqje, unë isha dhe në Itali 1 javë, para 1 jave isha për punët e dokumentave edhe u ktheva prapë. Nuk kisha gjyqje. Është mbyll ky gjyqje civil? Absolutisht. Nuk ka më seancë? Janë 2 gjyqje penale dhe është një gjyq civile që po penalet pse janë? Për shkak të dhunës? Për shkak të dhunës. Edhe rrëmbimin e fëmijës. Dhe rrëmbimin e fëmijës. Në marrje të padrejtë. Mirë, atëherë kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, pjesa 3 dhe fundit i mbetet jo vetëm specialistëve, por do lidhem edhe drejt për së drejti në një lidhje telefonike me psikologën e tretë të kësaj çështje, sepse janë ndruar 3 specialistë. Ajo është doktoresha e shkencave Bruna Laboviti, që është pjesë edhe kësaj studio dhe e panelit her pas here në këtë studio. Çfarë do të na thotë pikërisht Bruna? Ne do ta mësojmë pas pak. Publicitet.
Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me zemër të hapur, mbas zhvillimit të pjesës së dytë të këtij emisioni, që shumë intensiv, qoftë nga ana e lidhjes telefonike të ish bashkëshortit të Fluturës, qoftë edhe ndaj akuzat që ai tha për këtë të fundit që unë kam të ftuar 27 vjeçaren zonja Flutura Hasanaj. Ndërkohë që duhet të kishim në lidhje të drejtë për drejta telefonike policinë e Vlorës, njëkohësisht edhe përmbaruesin e çështjes zotin Fitim Koçia, i cili na ka dërguar një shkresë në vend se të dilte në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Ai njofton të paktën emisionin me zemër të hapur dhe më ndihmon regjia në këto momente se ekzekutimi i vendimit të gjykatës për zbatimin e këtij vendimi, konkretisht me datat 26/9, 1/10, flasim për vitin 2018, 2/10, 4/10, 8/10, 11/10, 16/10, 23/10, 24/10, 29/10, 1/11, 16/11. Në të gjitha këto, sipas procesverbaleve të mbajtura në prani të palëve dhe të psikologës, të cilët i disponon dhe pala kreditore. Fillimisht është kërkuar që fëmia të sillet pranë zyrave përmbarimore. Debitori, pra zotëria që kishim në lidhje telefonike, nuk e ka sjellë me pretendimin se nuk do fëmia. Takimi i radhës nga ana e psikologës u sugjerua të bëhet në një ambient social me kënd lojrash. Edhe në këtë takim, debitori nuk e solli fëmijën përsëri me të njëjtin pretendim. Ndodhur në këto kushte, u detyruam të shkojmë në banesën e debitorit. Në takimet e realizuara në banesën e debitorit, në prani të psikologës, fëmia nuk është mundur të merret pasi nuk do dhe qanë. Psikologja ka konstatuar se fëmia ndodhet në presion psikologjik nga jati dhe nga gjyshërit e tij, dhe se marrja e tij në ambientet e shtëpisë e bëjnë të pamundur zbatimin e vendimit. I është kërkuar përsëri debitorit ta sjellë fëmijën në ambientet e tjera dhe nuk e ka sjellë. Në këto kushte, zyra e përmbarimit Vlorë ka bërë kallëzim penal ndaj debitorit në zbatim të nenit 320 të kodit të procedurës penale për pengimin e ekzekutimit të një vendimi. Data e radhës nuk do ta bëj me dije për gjithë ata që na ndjekin, është një datë shumë e shpejtë dhe shpresat janë shumë të mëdha që fëmia do bashkohet me nënën. Por çfarë ka thënë policia e Vlorës në lidhje dhe në kundërshtim me përgjigjen e zyrës përmbarimore? Policia Vlorë, përshëndetje, lidhur me informacionin e kërkuar ju bëj me dije se në çdo rast që është kërkuar mbështetja nga ana e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, është garantuar mbështetja çdo kohë, por lidhur me rastin konkret, përmbarimi nuk ka bërë të mundur ekzekutimin e vendimit për shkak të pengesave që nuk varen nga institucioni jonë. Pra, kjo është një përgjigje e policisë së Vlorës, e lexova të plot edhe përgjigjen që më ka ndihmuar regjia teksa unë e lexoja dhe të jemi transparent edhe me këto dy institucione, çfarë po ndodh me këto fëmijë dhe pse nuk ekzekutohet ky vendim. Unë lidhem tashmë në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike me doktoreshën e shkencave psikologjike, zonjën Brunilda Laboviti. Përshëndetje Bruna. Presim pak qaste, derisa kjo telefonat të bëhet gati. Atëherë, në këto momente më ndihmon në regjia pikërisht kthimin e përgjigjes së policisë së qarkut të Vlorës, ku jep një përgjigje shumë të kundërt nga ajo çfarë na ka kthyer përgjigje zyra përmbarimore po e këtij qyteti bregdetar. Atëherë, kam doktoresh Brunën drejt për së drejtin në një lidhje telefonike. Përshëndetje Bruna. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj që u bëre pjesë e emisionit, ndërkohë është një çështje Bruna që ju e njihni nga afër, janë ndruar disa specialistë dhe më në fund jeni ju specialistja përkatëse e rastit. Dua të kuptoj Bruna çfarë po ndodh, pse nuk ekzekutohet vendimi i formës së prerës së gjykatës së apelit Vlorë. Atëherë, në fakt çështja ashtu sikur se ju e specifikuat Evis, është një çështje tepër delikate, sepse kemi të bëjmë me një të fëmitur dhe kurse si, domethënë nuk mund të veprohet në kushte të ndryshme si për të rriturit. Tani, çështja qëndron që unë nuk mund të flas specifikisht për fëmijën e mitur, sepse jemi në kushte ku ende unë jam specialiste për ekzekutimin e vendimit pranë zyrës përmbarimore Vlorë, dhe në këtë pikë nuk e përshkruaj të gjithën këtë në raportin e vlerësimit që unë kam bërë dhe bëj për takimet e radhës. Por ajo që unë has vështirësi janë njësër allkash dhe njësër faktorësh të cilët nuk ndihmojnë në ekzekutimin e vendimit të gjykatës, që është një formë prerë, gjykata e apelit ka vendosur dhe ne nuk kemi as kushtet për ta diskutuar këtë fakt.
Por, çfarë ndodh? Unë hy në rast dhe shoh situatën në aspektin psikologjik, nëse kjo situatë përballohet dhe është e përballueshme emocionalisht nga fëmia i mitur, konteksti familjar në të cilin jeton fëmia, që jemi në kushtet ku babai nuk ndodhet në Shqipëri, dhe unë nuk mund të flas, domethënë, për ngjeritje të fëmijës në mënyrë të shëndetshme, kur fëmia rritet në mjedisin me gjyshërit, dhe ndërkohë nëna është e përgjeshme për të prindëruar dhe ka një vendim të gjykatës të apelit që ka vendosur këtë. Megjithatë, duke testuar mjedisin familjar në cilët rritet fëmia, unë në fakt takimin e parë kam bërë në mjedisin e shtëpisë, por nuk mund të bëj një takim të dytë të mjedisit të shtëpisë, sepse i kam komunikuar dhe Komisariatit Policisë Vlorës, të cilët shoqëruan atë ditë, por nuk morën asnjë lloj veprimi. Në këto kushte, unë si eksperte psikologe nuk mund të funksionoj, sepse jam në kushtet e dhunës psikologjike, jo vetëm unë, por konstatoj edhe për fëmijën e mitur. Në këto kushte policia nuk ndërhyn. Përmbarime sigurisht do caktoj një ditë radhës, por jemi në kushtet ku aktorët më të rëndësishëm që është zyra përmbarimore, policia, ekspertët psikolog, duhet të bashkëpunojnë dhe të kuptojnë rëndësinë e ekzekutimit të vendimit për një fëmijë të mitur. Atëherë, Bruna, më duhet të bëj një pyetje të drejtë për drejtë dhe konkrete. Duhet edhe iniciativa e jote private për të hyrë qoftë në policinë e Vlorës, qoftë edhe në zyrën përmbarimore dhe që të gjitha këto institucione të vijnë në lëvizje, sepse Flutura apo edhe psikologët e mëparshme, përpara se ju të merrnit pikërisht këtë çështje, nuk mund të çanin dot në këto institucione. Dhe ngërçi i këtij problemi qëndron dhe që aty. Jemi në një terren të vështirë, bëhet fjalë për një fëmia jeton në mjediset e shtëpisë e babait të tij. Do thotë në Kanin, në fshatin Kanin të Vlorës. Nuk mund të ndërhyjnë ekspertë të qytetit të Vlorës, ndërkohë për Komisariatin e Policisë nuk mund të nisi një patrullë policie ku shefi i zonës të Vlorës të Kaninës është banor në atë fshat dhe nuk mund të ekzekutojë një vendim sepse nuk mund të hyjë në asmëri të dy palët, se nëse unë kërkoj dhe konfirmoj që ka dhunë psikologjike dhe gjyshët mund edhe të sqarohet këtë çështje edhe në zyrat e policisë, duke u sqaruar shumë mirë ligji dhe gjithë problematikat që sjell, po themi, refuzimi i kontakteve të nënës me fëmijën, për të mos folur pastaj për gjitha procedurat që unë po them jam e fundit për nga aktorët dhe uroj shumë që kjo çështje të marrë zgjidhje dhe besoj ndërkohë, por derisa e kam marrë të çështjes, por janë një sër po themi procedurash të mëparshme, të cilat janë po themi dokumenta të cilat nuk verifikojnë asnjë gjë, po janë të shkruara nga persona të cilët nuk janë kompetentë të fushës përkatëse dhe hyjnë në vepra penale. Nuk mund të asistosh nënën në takimet me fëmijën kur ti nuk je as prindi biologjik dhe as prindi kujdestar dhe nuk mund të ndalosh të drejtën që i takon një nënë për të takuar fëmijën e tij në kushtet e shkollës, në kushtet e shtëpisë. Nuk jemi duke rrëmbyer një fëmijë, por jemi duke vendosur kontakte të fëmijës me nënën dhe sigurisht që fëmija do të përgatitet terreni që në mënyrë të tillë të vijë sa më natyrshëm transmetimi nga një mjedis në një mjedis tjetër. Megjithatë është një çështje që me sa duket është bërë shumë institucionale, sepse kemi edhe injorimin e institucioneve shqiptare, e Ministrisë Drejtësisë shqiptare përkundrejt homologëve të tyre italianë, sepse Ministria e Drejtësisë italiane ka folur për rastin konkret. Duhet të zbatohet vendimi i gjykatës shqiptare dhe pikë. Kjo nuk diskutohet më, megjithatë. Unë kërkova ndihmë tek Komisariati Vlorës, shefi Komisariatit tregua shumë disponibil për të vendosur një patrullë policie për shoqërim. Po ndërkohë, kur marr drejtorin e policisë në telefon, pas se konstatoi gjithë mjedisin dhe gjendjen psikologjike në të cilën ndodhemi në këtë familje, dhe ne nuk mund ta zhvillojmë takimin në këtë familje, duke qenë se presioni është shumë i lartë në aspektin psikologjik. Atëherë, unë marr drejtorin në telefon e policisë për të përforcuar po themi patrullën e policisë, ndërkohë që marrë një përgjigje as pak domethënë serioze, sepse unë më përpara të shkoj në familje kisha qenë një herë në Komisariatin e Vlorës për këtë problematikë dhe është shumë po themi problem funksionimi gjitha hallkave. Unë uroj shumë edhe besoj njëkohësisht që Flutra ashtu sikur se ka përqafuar dhe ka ndëtur më së 2 orë, domethënë duke montuar takim me fëmijën edhe duke qëndruar pranë fëmijës, ta ketë për vazhdimësi dhe sigurisht dhe babai ka të drejtat e tij
Dhe absolutisht nuk jemi duke mohuar të drejtën prindërore. Bruna, shpresa është e madhe dhe jo më kot, unë ku e paraqita datën kur do ekzekutohej ky vendim, që mos të kemi surprizat të pakëndshme. Unë shpresoj që ky emision, lidhja jon, lufta jon, të përfundoj. Por edhe lufta dhe sakrifica e kësaj nëna. Faleminderit Bruna Laboviti që të kisha në lidhje të drejt për drejt telefonike. Shpresoj të kthehemi me lajmin e mirë në këtë studio Flutura. Data shumë e shpejt, por nuk e jap datën. Fillimisht ke Gesi, avokat, ta jap fjalën dhe më pas flet opinionistja. Ta bëjmë në vazhdën e fjalës së kolegës së Gesit. Gesi, çfarë do sugjerohet në këto momente? Kush është interesi më i lartë? Pa i bërë një analizë gjithë historisë, do kemi mundësi radhën tjetër kur tjetër dhe zotëria. Se ti me zotrinë ke, prandaj dhe unë e thash me zonë për presë të dëgjoj. Nuk kam asnjë gjë personale. Jo me zotrinë, thjesht me burra që dëmojnë. Do me thënë, ndoshta unë jam një ndër psikologët që kam shfaqur haptazi qëndrimin tim në këtë studio ndaj meshkujve që dhunojnë. Ndoshta jam nga ato që kam bërë... Historia përmbysë, nëpërmjet deklaratës së zotrisë, është Flutura që ka dhunuar të gjithë dhe gjithçka. Po lexoj dhe një raport të një tjetër psikologeje, që ndoshta nuk është etike ti përmend emrin në studio. Se unë ndihem dhe shumë e dhunuar psikologjikisht nga kjo situatë. Se do me thënë kujdestarinë e fëmijës tim e kam unë me vendime gjykate dhe kur shkoj të ekzekutoj këtë vendim përballë më del një psikologe me emrin Esmeralda Birçaj. Dhe më del ishte të mos e përmendim emrin, por gjithsesi ti do marrësh përsipër. Unë ndihem e dhunuar psikologjikisht dhe nga avokati i zotrisë, babai të fëmijës tim, se duke pretenduar që babai i fëmijës i ka lënë një prokur avokatit, në momentet që babai i fëmijës nuk është prezent të paraqitet avokati. Avokati nuk mundet të paraqitet në vendin e babait. Jam unë nënë e fëmijës. E thash Karazi edhe Bruna dhe kuptuam mjaft qartë. Mirë, të dëgjojmë më Flutura se do kemi mundësi, do ketë edhe emision të dytë, sepse më premton. Unë do ati thosha sa më parë se ndihem vërtet shumë e tensionuar nga kjo gjë, nga këto vizitat e psikologes, duke gjetur gjithmonë psikolog tek shtëpia e fëmijës, avokat tek shtëpia e fëmijës, një situatë, do të thënë atje dhunojmë të gjithë, jo vetëm fëmija, po dhe pjesëtarët që shkojnë për zbatim këtë vendim. Gisi, çfarë po ndodh? Situatë kaotike dhe kolegja jote Bruna Laboviti e sqaroi gjithçka. Është për mua është një situatë një ngërç që po e bëjnë individët, sepse janë dhënë vendimet. Individët të mbështetur nga institucionet. Sigurisht, individët të mbështetur nga fatkeqësisht ne në këto kushte jemi. Ne vazhdojmë të jemi pre atij ligji, domethënë, dhe nuk jemi pre ligjit. Megjithatë, unë si profesioniste do mbështetesha në interesin më të lartë të fëmijës dhe është nëna. Për aq kohë sa kjo zonjë nuk ka një diagnozë të shëndetit mendor. Është një zonjë e rregullt, sepse individët me një diagnozë të shëndetit mendor, besoj të gjithë profesionistët janë të aftë të dallojnë që në shikimin e parë. Përveç asajt, është një zonjë që ka luftuar fort dhe nuk e ka lënë me vendimin e parë. Dhe nëse fjalët, gjithse kush ka provat e veta dhe e respektoj dhe babajnë dhe do bëjt pamundurën që t'jem personalisht në këtë studio, nëse janë të vërteta, nuk besoj që kjo nën do ishte sot këtu. Pastaj, mëmësia nuk është diçka që mësohet. Do me thënë, të gjitha ato që e kanë përjetuar këtë ndjenjë, mua nuk ma mësoj as shkolla dhe as nëna e babaj. Mëmësia është një gjë që lindë. Dhe atashimin, privimin që ai baba dhe ato gjyshëri bëjnë sot këtij fëmije, unë uroj që kjo nën dhe ato bashkë të mos e vuajnë më vonë, sepse pasojat e raporteve që po lexoj, që kam përpara dhe që po lexoj, pasojat janë shumë të mëdha. Gjithse cili nga ne kujtojmë formën e ndëshkimit në vigjilin tonë. Dhe mundohemi që të mos e hedhim tek fëmijët tanë, apo jo? Është kështu, e vërtet është. Po ky fëmijë që është represuar, është rënguar në bazë të raporteve që unë po lexoj, në të gjitha format e mundshme, si për të mos qenë pranë nënës, por si për të kundërshtuar, do me thënë, prezencën e nënës. Nëna tha fëmija nuk dinte të reagonte. E sigurisht një fëmijë nuk di të reagoj, nëse për 6 muaj
ka ndodhur një formë presioni e jashtëzakonshme, si nuk mund të haroj një fëmijë. Fëmia im nuk mund të haroj emrin tim mbas 6 muajsh. Sa më fort dhe më luftarake të jetë gruaja, aq më emocione të forta sjell rasti konkret, sepse pashu u përlote dhe u emocionove dole jashtë kornizave të profesionistës? Sigurisht, është një situatë që prek këdo që e ka provuar të qurënit nënë. Megjithatë, një situatë të tillë ndjeva teksa rrëfehej në ato 6 muaj që nuk e ka takuar fëmijën, por më duhet që ky shembull frymëzimit të kaloj përtek kësaj studie të gjithë ata që na ndjekin, të gjithë ato gra që duhet marrin forcë dhe kurajë nga Flutura. Zoti Kameri, sa pranë ekzekutimit jemi në gjithë të kaos dhe lëmsh total që është bërë? Pse injorojmë ne Ministrinë e Drejtësisë Italiane, se kur flasim për çështje politike, ne ngrem kartën e Ministrisë Drejtësisë Italiane dhe të vendeve tjera si një kartë suksesi. Në rastin konkret, nuk po funksionon asgjë. Jo, nuk po funksionon, sepse problemi nga ana procedurale ka qenë i ndërlikuar, edhe ndofta nuk është kuptuar drejt. Ministria e Drejtësisë i kërkon zonjës Flutura që të paraqesi urdhrin e ekzekutimit dhe të kërkojë ekzekutimin e vendimit me të cilën bëhet e mundur kthimi i fëmijës për në shtetin italian, gjë e cila nuk më rezulton nga dokumentet, që do të thotë nga ana procedurale nëna e fëmijës duhet ta plotësoj këtë detyrim, të cilin e këshillon domethënë Ministria e Drejtësisë me shkresën 2797 të datës 27/8/2018, është kjo shkresa këtu. Në pjesën e poshtme thuhet vendimi ekzekutohet në bazë të kërkesës së kreditorit, që është Flutura Hasanaj, dhe Flutura Hasanaj duhet t'i paraqesë kërkesën për ekzekutim për mbaruesi gjyqësor. Nga sa shpjegon Flutura, nga ana procedurale gjithmonë, vendimi nuk ekzekutohet sepse Flutura shkon te përmbaruesi, por shkon për llogari të një tjetër vendimi, jo të këtij vendimi, jo të vendimit të kthimit të fëmijës në Republikën Italiane, por shkon për llogari të vendimit me të cilën bëhet e mundur vetëm takimi i fëmijës. E dyta, kjo është një çështje që duhet trajtohet në prezencën e një ndërmjetësi. Në rrethin e Vlorës ka një ndërmjetës të mrekullueshëm atje, një studio ndërmjetësimi, nuk du t'i bëj reklam në këtë moment, por ka studio ndërmjetësimi, shumë edhe predispozuar për ekzekutimin e këtyre vendimeve, sepse pse du të zgjidhet te ky përmbarues, e këshilloj zonja Flutura që të shkojë te ky ndërmjetësues fillimisht, sepse zoti Malo si mashkull shqiptar pretendon gjyq pronësie mbi fëmijën dhe nuk pretendon gjyq atësie dhe mëmësie për fëmijën. Mendon që është i aftë që të ushtrojë drejtën e nënës nëpërmjet prindërve edhe personalisht. Zoti Malo Azizi harron se legjislacioni shqiptar ka disa norma penale shumë të fuqishme, të cilat do të shkatronin babajnë e fëmijës, po që se do të përmenden të studio, është marrja pra drejt e fëmijës, gjë e cila ka ndodhur, dhe vendimi gjyqësor zgjidh vetëm pasojat civile, nuk ka zgjidhur pasojat penale, shqyr, për të mirën e fëmijës flasim gjithmonë. E dyta, po bëhet pengesë për ekzekutimin e një vendimi të formës së prerë, dhe ai duhet të na dëgjojë me vëmendje dhe duhet të japin kontributin që një vendim gjykate i formës prerë të ekzekutohet, si çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë. Dhe e treta, ka marrë, po ushtron dhunë ndaj fëmijës dhe besoj që jemi te paragrafi 4 i kodit penal, nuk ka nevojë për kallëzim. Pasi traumat psikologjike të fëmijës i trajtojnë psikologët dhe janë të pakthyeshme. Fakti që janë të pakthyeshme provohet nga dëshmia që po jep zonja Flutura, që thot fëmia ka harruar emrin e nënës, nuk mban mend nënën. Një kohë që babai e kishte detyrë që jo figurën e nënës, por prezencën e nënës ta siguronte me çdo lloj mjeti. E katërta, zoti Malo ka braktisë fëmijën, pasi me vendim gjyqësor ai është i autorizuar që ta mbajë fëmijën në Republikën e Shqipërisë dhe pretendimet e tij janë të mbështetura në këtë ligj. Zoti Malo duhet kthehet menjëherë nga Italia, të i braktisë gjitha gjyqjet atje në Republikën Italiane dhe të jetë bashkë me fëmijën ose ta marrë fëmijën e ta çojë në Itali, e ta ketë prezent në çdo moment ku ndodhet ai, sepse nuk mund t'ia besoj fëmijën një treti, duke i mohuar nënës prezencën në
kontakt me fëmijën. A jemi pranë ekzekutimit të vendimit se kam një datë, por nuk dua ta them, me të gjitha këto, të gjitha sa shpjegua, të gjitha sa shpjegua, është një ftesë për zotin Malo dhe zonjën Flutra për ta zgjidhur këtë çështje jashtë këtyre organizmave shtetërore të cilët deri tash nuk kanë përdorur mekanizmat e dhunës, mekanizmat shtrëngues. Mendon se mund të arrijë, se mua më duket shumë e vështirë, se zotria e përmbysi gjithë historinë, ë? Zoti Malo nuk përmbysi as pak nga historia, ai qëndroi variantit që ka marrë padrejtësisht fëmijën nga një takim i urdhëruar me vendim gjykate dhe du ta ketë parasysh këtë gjithë jetën, sepse kjo i është njohur me një vendim gjykate shqiptare, jo se e njohun personin, se nuk e njohë, mund të jetë i mrekullueshëm si person. Por, me vendim gjykate, i është njohur një fakt, ka rrëmbyer fëmijën ndërkombëtarisht. E ka marrë nga Italia dhe e ka sjellë në Shqipëri. Jo kish nga Italia, e ka marrë nga mbrojtja e shtetit italian, nga institucioni që mbronte fëmijën dhe Zoti Malo duhet të ketë një gjë. Veprimi që ka kryer është i dënueshëm ndërkombëtarisht. Jo në Shqipëri. Edhe në qoftë se bashkimin evropian. Dhunuesja ka qenë nëna? Dhe do t'i bëhet pengesë për të marrë letrat italiane, kartën identitetit, do t'i hiqet. Por edhe mund t'i hiqet. Do t'i hiqet. Ta ketë parasysh që procedurat janë të vashta në Republikën Italiane, por ta di domethënë që kjo do t'i revokohet. Pra të mos ketë shpresë të marrin në shtetësinë italiane, është drejtmarrje. Nuk bëhet fjalë për shpresa, bëhet fjalë që edhe nëse ka do t'i hiqet. Sepse është një kusht shumë thelbësor për sa i takon sjellje si qytetar. Pra, përballja tjetër në këtë studio mendon zoti Ylli se nuk do sjellë Zoti Malo duhet të vi në këtë studio me zemër të hapur dhe të bëj të gjitha veprimet në të mirë të fëmijës. Zoti Malo duhet të dinë diçka, që dy persona në botë nuk ja dojnë të keqen fëmijës vet. Dhe ajo do bëj çmosin që pa dëmtuar babajnë e fëmijës të rregulloj gjithë situatën psikologjike, shpirtërore, ekonomike, edhe sociale për fëmijën e saj. Edhe e dyta është vetë zoti Malo. Të gjithë personat e tjerë janë aktorë cilët do përfitojnë dikush me pak, dikush me shumë nga gjithë kjo histori. Të gjithë janë aktorë që do humbasin nga kjo histori. Dhe zoti Malo... Por ai që umbet më tepër është fëmia, edhe këtë duhet ta themi dhe këtu duhet të mshojmë. Tash thirrja i bëhet babait të fëmijës për interesin më të lartë të fëmijës. Jo se jam gjyqtari, por sepse disa gjyqtar kanë gjykuar domethënë në këtë formë. Dhe ata gjyqtar që kanë mbështetur zotin Malo nuk e kanë ditur fare që ai ka rrëmbyer fëmijën ndërkombëtarisht sepse nuk përmendet në vendimin e gjykatës që ja ka lënë fëmijën për rritje dhe edukim. Që do të thotë e drejta e tij ka buruar në mënyrë të shtrembër. Një gjë që lindë shtrembër, kohë nuk e drejton. Faleminderit zoti Ylli, jashtëzakonisht shpreha për të juar, po për të kaluar tek Elina se jam në fund. Duke qenë se kam raportin përpara dhe dua të citoj vetëm kaq të bërtiturat ulërimat e fëmijës, kur ai është në hapat e zhvillimit psikologjik dhe emocional, është shembulli një prindërimi të dobët. Secili të nderuara kolega, secili fëmijë për një kohë të gjatë nuk shef nënën, represohet për të mos e dashur këtë nënë, e nderuar kolege, të nderuar koleg psikolog, do reagonte në këtë formë. Merrni fëmijët tuaj, merrni provoni me fëmijët tanë. Nëse do ndodhte e njëjta situatë do paraqitej edhe me fëmijën tonë që jemi munduar të arrisim në një familje të shëndosh. Për këtë arsye, sado Flutura të dojë në një moment, në një takim të shfaqë formën e saj të prindërimit, nuk mund të shfaqë mbas një kohë të vazhduar, diku 2 vite, kalvarit të gjatë gjyqësor dhe raporteve të tilla. Më vjen shumë keq që ne jemi në këtë pikë. Faleminderit, Elena. Sepse do kish mundësi më gjatë radhën tjetër jam drejt fundit me mirëkuptimin tonë, të lutem. Pa diskutim, neve në këtë studio të paktën japim një mesazh të mirë që neve si Flutura dhe gjithë secili nga ne është përgjegjës për trashëgimtarë dhe për trashëgimnim, për çfarëdo lloj trashëgimnie flasim. Dhe shpresoj shumë, siç e tha dhe psikologja, neve e dim në historinë e njerëzimit që gjithë diktatorët e mëdhenj, gjithë njerëzit që kanë patur ose janë të predispozuar të janë kriminal ose problematik në shoqëri, vijnë nga konflikte të tilla. Pastaj përmasat e konfliktit sjellin edhe pasoja. Neve në këtë emision duke bërë një bashkim, po themi një paqe të heshtur dhe ndoshta t'i japim mundësi fëmijës dhe bëjmë dhe shoqërinë më të mirë. Fillojmë dhe e bëjmë shoqërinë më të mirë.
Fillojmë me bëjmë shoqërinë më të mirë, në qoftë se interesi i kësaj studio, por edhe gjithë shoqërisë është ai interesi i fëmijës. Më the, Flutura, që do jesh përballë bashkëshortit tonë, mendon se mund të përmbyset e gjithë situata? Nuk besoj. Zotria ka pretenduar se ka dhe filmime. Unë nuk besoj se unë nga zotria dhe nga familje zotrisë ndihem vërtet shumë e kërcënuar dhe ata vazhdojnë akoma me kërcënimet dhe unë doja t'i bëja vërtet një kërkesë. Kërkesa e fundit për ta mbyllur. Kërkesa e fundit, autoriteteve shqiptare, policisë shqiptare, zyrës për mbarimit të ma zbatojnë sa më shpejt këtë vendim. Nuk po e përballoj dot më, unë këtë e kam shprehur edhe me drejtorinë e policisë, duke rrezikuar dhe jetën time, duke kërcënuar dhe vetvrasje me drejtorin e policisë. I kam thënë, unë nuk po e përballoj dot këtë gjë, fëmia ime po dhunohet, po dëgjoj të bërtitura në shtëpinë e zotrisë, duke pritur 3 orë jashtë shtëpisë, dhe brenda shtëpisë të bërtitura ishin jashtë zakonisht të forta. Unë si nën që isha jashtë, nuk po shija gjë, u trëma dhe akoma po dridhem, dhe kam marrë drejtorin e policisë, i kam thënë, o do më ndihmoni të më dërgoni një ekip me polica, të marrin familjen e tij bashkë me fëmijët dhe ta zgjidhim sa më parë. Se unë përndryshe do bëj vetvrasje. Shoqërimin e gjyshërve. E gjyshërve. Se përndryshe do bëj vetvrasje, gjë që nuk është ndodhur asnjëherë. Mirë, megjithatë jo që nuk do ta dëshiroja, por nuk do ta dëshiroja ta thoj në këtë studio, sepse ti je një grua e fortë. Nuk duhet të shkojmë drejt suicidit, por vetë faktin se nuk ndihmon jo vetëm veten tënde, po tregohesh egoiste të qenies tënde, por njëkohësisht edhe të fëmijës. Po kur shikon dhe fëmijën që vuan, është e vërtet, megjithatë ti je fortë dhe nuk do dorëzohesh. Thash edhe një herë, jemi në atë finishin e fundit të realizimit të ekzekutimit të këtij vendimi. Ta shpresojmë të gjithë së bashku të kryesojmë gishat, të lutemi të gjithë së bashku të punojmë me zell të gjithë së bashku që të shkojmë drejt këtij përfundimi. Unë faleminderit që ishe me mua në studio, do t'i rikthesh kësaj studioje, ti jesh ballë për ballë me bashkëshortin tënd, nuk e di çfarë surprizash do sjellë ai nga përballja me ju. Miqtë mi, faleminderit që na keni ndjekur ditën e sotme, duke falenderuar të gjithë specialistët e mi, avokatin zotin Ylli Kameri, psikologen Gejsin Doja dhe opinionisten Elena Alilaj. Faleminderit të gjithë ju që vazhdoni na ndiqni në rrjetet tona sociale, në Instagram Emisioni me zemër të hapur, në Facebook Emisioni me zemër të hapur, në faqen tonë të Facebookut jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës pa ofenduar asnjërin nga palët, por njëkohësisht edhe bëni denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio. Njëkohësisht na gjeni në agjensinë e lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek Emisioni me zemër të hapur, kjo është faqja jonë zyrtare dhe gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Faleminderit që na keni ndjekur, bashkë takohemi në ditët në vijim, deri atëherë më takofshim.